Jorge, tem um pão. Herói, Hazer Rezel. E pus os braços satinenses de Lund, o Achotoro, o Zuachon, o Zuachi, a família, Gazia, Katun. Os braços nem pus para a Leinen, se a colinha mostra se faz trahitas, estou nem pus diria. Gassi diria, e um monte de chitarra me achei. Simone da Elfia, o proprietário de Gzim, pan përjetuar deri atëherë. Kjo mrekulli në hisën e dyre të rejë ndodhi me 22 shkurt të vitit 1925. Haziri po rritje si tragua, familje e tonte në pushtet e mira për kohën, gjë e malë, fushë, për që të kishtë mjaftë, harmoni, dashuri e motivu po ashtu kishtë mjaftë për hisën e rejë. Stumbullari të ndryzë dhe motivimi kështë këtë haziri dhe familje tjerë që po rrinë brush e si drita. Këtë shpërtim të vrullëshëm të kësaj familje të rrundër dhe u vdekja e heshme e sirmonit. Hasiri me vlezër motra ngeri në tim, në nënfia ngeri pashtyllë në shtëpis. Ani pse e tonte në bashkësi të gjerë familjarë, u ditje e rëndë, dhembje e madhe, shkëqimi të familjes i rëndë në tis e mulloj një hije për heshme vujtje e mërzije. Mirë për në nënfia kishtë marë misionin të rriste, e të edukon të familje të sajë. Të gjellarët e Hazirit, fetahu, halimi, e tishin, e vuanin mungesin e mëllajt që ua kishtë të dy kramën, se sa për kujtesin të familje të dy, kjo ishte pun e kryrët, me që të dhe kishin buke të esha për familje të dyre, të dhe kishin të prekisin e sëllimar. Djemë të Hazirit, Skenderi, u vitëm e dignitet e kënari, vajzat në edukat dhe shumë punëtore, në nërfia njerë ka ajnë përbadonin jetën duke përparë rritën dhe zhvillimin e fëmive. Haziri për rritë si ti, trupin sa një lisë, gjoksin sa dera, Haziri për bëjë si përduar shpaki përpjekshëm e shumë edhe në paskarmësh, e si të bëjë ndryshe, ku nuk e prisht e kush qefi. Kështu i tashuru e i afrë me të gjithë, por tashmë në shkollën e Kjeves nuk bëjmë më të do të provokimet e sërë. Në vitin 1966, Hazirti vjenë vdese për të bërë orokin hiqë së po përtonte e kishtë dhe një mundësi të përdorimit të armëve që aqë shumë i tonte vile në ndërkohë me shokët e besuar, besatuar, për të arrinit të ndajnë armë edhe për të sjellë në Kosovë. Ishin gjetur trimat Hazir kryesiv nga Bullaveci, Kani Kukollari nga Budakova, Ibrahim Spahia nga Samandraja dhe Hazir Qolaku nga Mitrovica. Kani Ibrahim, Kaniu, Ibrahim Edaziu ishin pështetës dhe bashkëpërruës të Hazirit deri ka fundi i afatet u shtarak për 18 muajsh. Hazirit kështë arritur të sjetë në Kosovë, ka matin bush e granata, mirë po krahas, për mëndërisë e ti e të shokve kishin vepruar dhe shërbime si krete dhe të sigurimit të shtetit dhe dyshimet e para pinin bishqiptarë dhe pak maqën me sistemin e Titos e të Rakovicit. Kapitani Van Kesh Trudiq kishte bërë kujdes që ushtarët të kapën në ngjarjet e Merdevehu, e provat të sigurimit këtë zbulim të tyre do ta bënin shumë pompoz dhe dramatik. Në ditën kur Haziri kishte kryer shërbimin po priste nga treni në Rim, qyqarët e ish AB-s, të mbledhur nga divizionet e pështimes dhe të PS, të armatosëve të fortifikuar, po arrestonin një djarë të ri të armatosëve dhe po bënin teatrin në stacion të Ekurovës. Hasirin me që të them, i pan poshtu si kurët për i motit, anë pse vendja për nënë në finë dhe për familjen nuk li kështohë, e sjenë të arpidën në shtëpilit. Ju gjenë armët e këthejnë në kazenë, ja për në gjyqe dhe të nëjnë 2 vjetë burë, për të cilë për Hazir vujti 18 muaj, edhe atër në burë më të rëndë nga ishë Jugoslavi, thuaja të desinuar për shqiptarë, ato dhe kuri o tokë. Të gjitha këto për i përzi, për Hazirin ishin në kalitje, përvojë, eksperiencë që do t'i shëpën të në bonë. A i ishte betuar për brenda se një ti do t'a të shmonde me push, dëshirën, për të shiruar. Tash, për momentin, lufta ishte të ruhet nga ndërshkonca, pushtuosit, të shëpëtorot të ti që ishin
për shëndruar dhe mendin të asiri. Imponohet të kene më gatë, shko në Gjermani për shumë vite, për kur pa e ndarë kontributit për Kosovë. Në esen të Gjermanis, qenë punë, punën shumë, kujtese për mirëqenin e familjes dhe vazhdimisht, më banë mendin në Kosovë, kontribuon pa kursim në të gjitha aktivitetet që shërdoshin atje dhe normalisht kryqin në të gjitha pjedat e aktiviteteve me vetëmtarët më eminen në mërkat. Kështu të e gjithë herë aktiv Azir Silman kryesi unë të tafshojnë që nga vitin 1971 dhe në vitin 1998. Pas lutës e afsharëve, shpirti i ti lëndohet shumë, të razohet dhe një vendim të njohën publikisht. E njofton familjen takohet dhe përshëndet me shokët e klubit në esen të Gjermanis, ju tërgon qëllimin dhe tjen e realizon dhe të qëtim në bubavec me ti të shenjë, të shtrejnë. Përpallet palit mundje me një forës të madhë shtarake, policore, paramilitare, të agresore të sërbisë e Miloševiqit. Pozicionohet, fortifikohet, armatoset dhe e bën strategjinë në bëshme që qaku i ti të nëzirët shumë fishë. Nuk ishte njëri të janë bu shumene për të heqë, për të azirën, ofenziva të fshinë, kështë të kanë një qërim të mush kërëzirë. E kam strategjinë time, kështë të nazirën. Kam një prind të e të futën apër, ku të ndjejnë një farë reatije të t'i kori me tralosë. Kam t'i bëfasu, kam i të meru, kam i shkatru. Akti, imaginat, unë jam Azir Silmani, një jetë në këtë nëci me pushtim, në vratë përbarisht, familjen një asharë, u një brunë një vdekje me të rodhen tim, si këtu mi kishin marë armën një herë, si këtu me keni ngejtë bosh, tash mërë një vdekje në merituar, dhe të shkojim lartë dhe shpjeti im e trupit të të qëndroj për balën, dhja. U shua Azir Silmani, të mi luftuar si Ezrahan, por në amin ti edhe sot jeton kërë nënë të këpëruar nga Livadët e Buta, ku avec, për të nëgjitur betejeve të latishme gjithan të i Kosovës dhe për të nëmrizuar në hije në trima dhe në përkasi. Dhe gjithë të shkrim, do shtarë pak e gjatën, do kësha pas dhe shirë, ta përfundoja me vazhët të madhët, a gjërshisht. Është për ata që kam delu qakon për të vetë. O ata të lumë që ja dhamë jetën, o ata të lumë që e shkrinë vetën që për mende pret të parëve që për erëzën dhe shqiptarëve, delu qakon të luftue, po si të parë të patën punume. Dhe të kjo fëmbi vorë lëndinë, po të kjo shimë moti e stina, arkëthi e pora e serotina, e dhe të këndojnë mandë i zanë, dhe të këtë ndetë u Iran, dhe sa të shëndrisin tjela hanat a kur më sa arroshin në kangen vale për u këndojshin. E një i gjakë që për ndikuhe për në zotë që tjesë të e vluhe për një nëzetëse në shqitarit për ka vendi e gjuha të parë. Ishte profesori Bekim Klimenti, ndërsa pjesa që u lexua është pjesa hyrëse e librit që ne po e promovojmë sot. Është libri Pushtuesit Pushkën Ball nga autori Habib Zove, që në kam lidhur sot këtu, në këtë sallë të Kuvendit Komunal të Marishevës. Shumë e nderuara familje kryesiu, familjarë të dëshmorit, bashkëluftëtarë të tij, e ndërruara familje e autorit, shok e miq të autorit Habib Zogaj, ju safir të ndërruar që ne ardhur edhe nga shtete tjera përveç Marishevës, përfaqësues të klerit fetar, përfaqësues të institucioneve lokale qendrore, përfaqësues të institucioneve të sigurisë të Kosovës, përfaqësues nga të gjitha organizata tjera që janë pjesëmarrës këtu, kushdo që ka pas vullnetin sot na bashkangjitet në këtë promovim të librit për dëshmorin. Mirë se keni ardhur, ju falenderoj shumë për kohën që keni gjetur, për të qenë sot bashkë për të nderuar edhe një herë, jo vetëm autorin, por me radhë të parë dëshmorin të cilët i kushtohet kjo libër. Atëherë,
Me gjithë se është bërë një ndërim paraprakisht për dëshmorin, paraprakisht para së vendimit të sallë, familjarë, miqtë të ti, bashkëfëtar të ti, kanë bërë omazhe dhe këvabi i dëshmorit, Hasir Selman Pleziu. Unë edhe njëherë ju ftoj që të nderojmë atë me një minutë ndërim. Lavdi e përjetëshme, për dëshmorin kombi, Hasirin Selman Pleziu. Lavdi e përjetëshme, për gjithë dëshmorin kombi. Sot më kanë ndëruar edhe mysafirin nga biset të tjera, në veçanti, unë do të kanë ndëruja shumë për prezencën e biset Vajdin Nujqin në kryetar i lidhjes shqiptare në botë. Një falendrim të veçantë po ashtu edhe për institucionet lokale këtu në komunën e Malishevës, në tonë se është një obligim për të ndëruar të dëshmorit sa herë në i të kemi nevoj për të dërë organizime të tiva, si do qoftë, falendrojmë shumë kryetarin e Krem Kastrati dhe Elusin Përmjar. Falendrim shumë. Mu është falender dhe të rëvje në qanë që sot një provime i t'ikipre të që veçanështë se se një për juve në kazenë dhe shpinti me nërë për pacientës i që sot këtë gjami e fërën dhe shkajtë. Ashtu sikur se e kam dhe shkuar dhe pra dhe shmojit tomë që sot një për kontrën dhe për mesinit të shkuar. E falenderi shumë për një kryziu, kryzusë në asambles, së të thoqin, ambasadorë pjesën për revizicion, në rritori punës të shpinjës, rritori policisë për në më njëshinë, bota akademike që neve gjithmonë në asirë në mendën tonë në arri kujtanë dhe kujtanë gjithmonë për vevrat dhe angazhimet e të shumë të kombit, me në zhonja, Shëndër Isha, Sosirë, Shtetër Shtetë, Jashore, Kadri Kryziu, po pa unë kërkohë fikë si mërëshë është adaptur i libri të Kadri Perisha, Abri Pëzoka i cilje, vazhdimisht, ju që përkujdeset, ju që përkujdeset, po angazhohet vazhdimisht që vefrat e dëshmorve kombit, rëndet luftës dhe vlerat, apo sistemi në vlerat që në vikë historia që t'i qesë në faqën e bardë, faktisht me libri në shkruar. Përndiri shumë Abri Pëzoka që vazhdimisht edhe ke qenë edhe i përskutuar për luftës, ke qenë edhe gazetori luftës, po edhe shtori që pësë, që bashkë me shkujdesës që neve të gjallë të mbjetuarve, apo ne që pritohme të rilë që në shtjelë në kujdesën tonë, për mes gjibrit, për mes faqës sport, që të pashtërme veprat e dëshmorëve, veprat dhe me kranëve, e marimës luftës, kanë dhe shumë, kanë dhe zonë, për kanë dhe shumë, për kanë dhe shumë, për Shka me thonë, për edhe që i më dheqim e dërqionë, të që më nështë fjarën e jonë që nështë është e vëllë, për i ka shi vepës e dëshmorëve të kombi. Gjithmonë është e vëllë, sëpse ne edhe gjithmonë jonë vëllë, ka shi sakripisës fjero. Pra dhe një Hazir Selman Pleziu, ka dhëmë të pëmunë, ka dhëmë jetën e ti që ne sot të kështë. Pra dhe që dojtë fjarën e jonë është e vëllë, Po ne, më pas të reducion, jemi të përpushkuar që vlera, apo sistemi e vlera që në bëjua historia, për mes ushtisë vjentarë të Kosovës, për mes komandovi tonë legendarë, për mes të gjithë të shmorëve kombit, me të në vëjvalet dhe që ti reflektojmë sukseset tona për mes angazhime tonë në punë, e për që kemi të ndihuar dhe për që kemi pagur me nga takse pagusit dhe qëretarët e ndihu sot për kasi shkomës të shkomës. Onë si mitore për mundës angazhohë vazhdimisht që këto vlera, që këto të shmorë të kombit, që vetarën të luftës, që tjetë të tjere, që janë angazhuar, po gjithë aktivistët, se në kemi dhe në nacionalin, që në kemi pranishëm për vëndër nga zemrë, për këtë kontributin e ti që ka vëndërën dhe tash vazhdimisht në gjithë një historisë që të përpise dhe të angazhohë që vlera të në dëdojnë një sërfaqe, që kontributin o të jetë i vazhdueshëm edhe të rikujtojmë që Gjeria nuk orë nërsesht, gjeria nuk orë në shumë sakrifica. Djemë të tonë, gjeria nuk orë më të mirë, kurse armiju të janë orë më të lesë. Përndaj gjeria ko vjerë, përndaj gjeria ko qëllë. Edhe me tu të sëtë dhe në i rikujtojnë dëshmore tonë, të tjerë pa të më rrasë në dy pojistë, se të të vjetën për i dërruajt e ndërës i vrinë dhe sonë e tjetë e pove i tonë. Djeni rikujtu, përndaj teritori e Rëmbijë Kosovës, po adhe lija e njënë kërkon qëtëmonë në nga shetë, kërkon qëtëmonë
e punë përkushtim. Përndaj edhe vazhdimisht po jogim edhe të shumë komisë që shkemi në dy polisë tonë që të zinjate të jeni e këtu. Përndaj angazhimi jonë i institucionëve, po dhe gjithë njeve, duhet që të jemi permanent, apo vazhdimisht të jemi të ndeshë me ruetjen e vlerëve që në rriju e historija, su që është të vepra dhe shumë e të otë pasër, stilë që sëtë po këtu, po e të kujtoj, e si gjithë punë të kujtoj. Përndaj të familje kryzirë që jetë po një po të vazhdushëm, se dhe me tutje i përqen vlerët të shmojt kohëve, që me tutje kultivon vlerët e tila për një vlerët të pasi, për nga dhimin e mirëqenës dhe vitë socialit të jo vishë familjes vetë, ma dhe të mërës po dhe në vartë të mërë të publikës tonë. Të gjithë ata që angazhohen, në zhvillim në ekonomik, në ruajtjen e liris, në ruajtjen e përvasi, në vlerëve tonë që e kujo e sëria, ju jam mirëmjës dhe ju panenërumës për gjithë që kanë mërë të të kanë mërë të tashë në duatë të amë që të të një të poshtë. Parë të një shumë, minimoj e respekt të vazhdushëm dhe të pakthyëshëm për qëtë dëshmorë të kumit, e sigurisht edhe për dëshmorë që sot një sot për e mëjtëm për mes librit, që sot ambitëzohaj e ka përshmur në librit ti të shkuar. Parë të një shumë, përndirë që edhe jo që tonë jene të gëtëshëm që të lera një së poshtë këtë i kujtojmë, e herë me trasohet vetëm në biblera. Dhe të tonë janë familje dëshmorëve, janë dëshmorët, vetëranë, në një balit e ljutës. Sa më shumë që lejtë të dira i cjesën e pozicion, që farë i meritojnë atë e rësigurë që herë me herë dhe lirë, dhe jetë që ndrushme, dhe jetë e përjeqme. Përndirë shumë, respekt, përndirë, përndirë që gjithë. Falim derit, kryetare Kastrati. Zonja dhe zotri, ju tashme e keni në dorë, librin që sërpo e keni marë, pushtuasit Kushkë në Ba, nga autori Habib Zove, pushtuar hazjese në Angrizi ju të shmarë i kohë. Ky libër sot pasuron biblioteka tonë. Është një mozaik i historisë Kosovës, është një pjesë mozaikur edhe në biblioteka tonë, të se duhet t'ja përcjellim brezave pasuës për të parë se çfarë ka ndodhur në Kosovë dhe se si është çliruar ky vend, që të mos harrohet asnjëherë se liria kishte një çmim i jashtëzakonisht të lartë dhe këtë mos e miri e din familjarë të dëshmorëve, të cilët në çdo rast na japin forcë, duke mundur dhënje me të drejtë me krenarinë e tyre, por paraardhësit në këtë rast familja Greziu, respekt për ju dhe për të gjithë të tjerët që kanë dhënë familjarë të tyre për lirinë e Kosovës, por se cilët që çfarëdo kontributi sa do të vogël ka dhënë lirinë e Kosovës, dhe për se cilin që çfarëdo kontributi të vogël jep sot në ndërtimin e shtetit të Kosovës, sepse patriotizmi sot vazhdon duke ndërtuar çdo ditë shtetin tonë, duke bindur të gjithë bashkë me ta dalë me qëta, se ne dim të mbrojmë vlera tonë, se ne dim të ndërtojmë shtetë, se ne dim të respektojmë historinë tonë, gjakun tonë të të jërë të një, respekt për se cilin. Sigur e shihni, redaktori këti libri është Rrush Djasta, Jashari. Fjallën e ti, a i ka tituluar përmendore e shkruar me respekt e pasion. E këtoj për fjallën e ti. Së dëshmorit të kumbit Hazer Selman Kryezio, i cili me ka të gusot në këte përvërim livri të shkruar dhe i Habib Zove. Përshëndetje për gjithë ju praneshë. Në rrëm kryetar Kastatin, në kryetar shtime zë besa, zëti në shtetë tona zoni Radios Kosovës Lirë,
zëri kushtë dhe të listë. Për shëndetje për ju, kolegë në botës akademike, zotit të rrëmë, të gjarë, të gjarë, të gjarë, të gjarë, të gjarë, të gjarë, jetë me kontributin e shumë shumë, zdo dhe të vazhdojme shumë përpikje, për tonë gjurëm, për tabu, për të rezacionin pasmesh. Për shëndetje respektin e sotë, familjeve që dhamë, që shka, dhe popullit tonë, që dha gjithë shka, të në bukën e dhujës, në në njërës, në në gjofën, në gjithë shka, që ne sot frymojmë shlishu, të hesim vertikalisht, si kurse kumbe tjera tjera. Për herojt dhe në zëndarë të ushtrisë që i rëtarë të Kosovës, shkrupën në libra, thurën këngë, thurën filma dokumentarë, thurën poezi e shkrupën në romane prozaike. Por, asë njëherë nuk mund themi se është bërë mjaftu shumë të rëpërë. Kjo luftë e jonë e ushtrisë shtetërore të Kosovës ishte lufta mbijetesës Kosovës dhe kombit tonë në tërsi për lirinë e pështerinë. Ushtria shtetërore të Kosovës ishte kauza më e ndritshme kombit tonë që nga koha e Sëmundjes. Me këtë luftë u thyen të gjitha klishet pa panike ku ne po vdesnim, nuk po vdesnim, asë për fej, asë për parti, asë për grupe, asë për ideologi. Por, u bëm gati të vdesnim për lirin ton, për shtetin ton, për kombin ton, dhe heqjen e prangave terroris, e jo si dikur që vdesnim për të tjerë. Shembulli më i mirë është që ne kalojmë, ku të luftët balkanike dhe në prakë luftës parë më kërën, 22.000 njerës i kanë vatë së në Rusia tje për të tjerë. Nuk po flasë edhe për slatë që i kemë bërë të tona. Në veri kemë bërë të tona, në Slovenijë, në Panonijë, në Gjitharë. Për dëshmorët të tonë, një ngritur duse, një ngritur latinore, shtatorë, nga arkitekt, skulptor e artist të dërshëm. Asë njëherë nuk mund themi se është mbaruar punën të nëse kujtojmë vetëm 14 vetore në 98-ës të rënjës mbi 20 dëshmorëve në kufit për një kush, për pak barut, apërën të një mortaj, të shohim se s'far sakrifice mbi njërzore dhe të populli ju dhe rinia jonë për të hesur qafën pushtimin zekator sërë rrët një shkullon. Nga dëshmorët e rënë në kryë në ujkras në qimë pasoj për tje, janë gjithër ushtarët e ngrirë nga alësare, të sitë e mbanin pushtën e përshuar nga dora lejtim të armiku të ngrirë. Punë pra e vazhdojshme për skutët, punë e vazhdojshme është për shkruës të rritë dhivrave. I tjilë ishte edhe Hazir Kreziu i Bubavecit, ku për mes 30 intervistave punuar në njaftë për pushtim për i kapit zore, Jezusi njëftohet për sakrifice shëkullore të popullit tonë, që nga lindja e deri të flijimi për liri e shërim, nga okupatori i cili nuk e një oku pas një tjerë. Njërzore, ma dje pas humane, pas qytetarije. Përveç e një oku pushën bërë. Krimit e kryera, Serbia e sotme, nuk e një masakat, mbi një 400 pasakët që në banë pasurë. Nuk e një krimët që i kanë gjithë në shesh kabimit të 1430 dhe fëmire. Nuk e një masakën e rësakët. Nuk e një manej pas masakën e Srebrenicës. Titulli i librit i artikuluar sakt që i rrënë me krenari librit monografik të heroit Hazir Kreziu, është emblema e pavdekësisë të burrave që kanë hyrë në panteonin e kombit për të bërë kujdesari lirisë të cilën po jetojnë me sonë. Ndërsa nga narrativa intervista dhe të bëra me shok të armës e Hazir Kreziu, del pa modestia, humanizmi, mashtia unifikuese dhe sakrifica Hazir Kreziu, i cili ishte fjallë pak, por punë marë, me se rast për mes këtyre dëshmive, konstatohi realiteti Kosovar, se Kosova nuk qlirohi dot me lafët fata, por me veprime konkrete, pra duke e drejtuar armiku pushkun në bëhë.
dhe duke e vëritur tokën tokë me xhakë. Kështu ishte ushtrimi i kryetrinit dhe komandantit legjendar të ushtrisë shkëlqyer të Kosovës, Adel Jashorit, ku qytetrinit në nivel ndërkombëtar i dha leksion se për të drejtën universale të mbarë i njerëzimit quajtur legji, sakrifikohen të gjithë brezat e familjes Jashore në drejtasë të Kosovës. Ky ishte frymëzimi për ushtarët e ushtrisë shkëlqyer të Kosovës. Ishte frymëzim për të gjithë dëshmorët e rënë për lirinë e tokës arbore. Ky frymëzim e stërvisi edhe Hazer frymëzimi. U bë pushka dhe lopsin bashkë, diplomacia dhe uniteti kombëtar, sakrifica dhe solidariteti. Liria erdhi. Vjen pyetja, se cili është amaleti i Hazirit e mira dëshmorë në anën e Kosovës? Pra, bashkimi i yt dhe jeta me dinitet, si që është jetike në shtetet dhe bombit ton, që prisë të liri, krat për krat me kombët të tjera. Sa për një shrim, po e sjeti në mendje ato që kemi të gjuhë nda dhe ju dhe zitë tjetë, sa e sa herë për ta herë me rishe, i cili, kur pytin nga qytetarët në kombën e ti, thoshte, kur do të bëhe mirë për Kosovën të kështë në kështë? Kishte thënë, ta duham njëri tjetërin pasë sa në përgjohë. Dhe për shkodimin, ka posë mangësi për shkodimin, të dhirë pasë sa në dhirë. Si shto duket, sot, endhe jemi mundin këto ka unë. Jemi në shekullin e digitalizimit. Jemi në shekullin e inteligencës artificiale. Jemi në shekullin e përbashkimit, dhe në socializimit globale që i vërtuarës. Pra ndej, bashkohemi kundër fëqijave të bëhemi bashkë për Kosovë shqiptarë. Të bëhemi garë kundër ligave që po e përshnojnë në këtimin tonë. Jo ekstremizma për feje parti, që i ngulfasin frytet tonë atëtis, që i lëndojnë amanetin e dëshmorëve, të cilët nuk shkuen pa vdekësi për feje e asë për parti. Nesër për nesër, gjdo dit, jemi lukë në armëtit. Por në luft tjetër në luft tjetër. Nuk në pasë rast se zëdhëm si zonës operative të rëdimet në tokë luftës me bom bisedim në vlashdushme me përfasus të Amerikanë dhe delegacionet të mërëna që ishte në luft në tokë. Dhe kokë ujën ishte në përmole dhe ne bonim përpjekje për një orë me sigur se si me shpinë. Dhe me ta, direk, kemi kërku mu shlirë shumë mua ma tosë. Sepse ne do të vesim për lirin të tonë. Thonë një atyme ishte, ju lirin do të afitoni, sepse jeni po gafi në vdekë, ne do të më shlisim. Mirë po, pas luftën, fitone pasë të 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 Pra ndeje ne tani jemi në një luft tjetër që duhet të afitojmë, por te unë duhet të kthy, të kthejmë drejtim të amiku të jo kundër një tjetërit dhe të lakmit tona të mushta personalit. Edhe sot është aktuale porosia e famshme e Clintonit në vitin 2000 në Palatin e Sportën Perizaj, që li tha, ne e fituam të luftën. Ju duhet të afitojmë pasën. Andaj, vetëm të digër, të dëvotëshëm, për dhe bashkuar në njerë tjetërin Kosovë, Shqipëri e Diasforë, kundër lakmisë personale do të atërgojmë dhe drejtimi të dukun kauzën të në përpashën. Vetëm me punë pandashin për kauzën të në dhe gjërat e pamundur a i këthejmë favorin të në. Edhe kë shepull, nga dishu të ilerik për shepull i ljurë. Në të kundërëtën, gjeneratat nuk dhe të i falen e shmimin. Shkrime e librat e kësaj natyre duhet shkruar pandashin. Ky libër është testament dhe përmendore për brezat që vinë pas nesh, se si duhet punuar e vepruar për atë vejtë. Pa tjetër, duhet me i farë me dy fjarë katadiko. E dinë që na me te, në vitin 2001 kemi organizu një ekspozit të madhe të dhunës, në bashkëpunim e këshillën në drejtë aldjevitet një rrët, me Tahir Demën një avetari dhe vëtshëm, familjes Dema të pejës, me sektorin e krimëve të luftës të Gjakovës,
me krimet e luftës në nivel të Kosovës atër, edhe një ekspozitë shumë e madhe në kjo anë. Në atë kohën ekspozitë, të mërë pjesë dhe rezetë në izonë, ju kemi të knosën asistimë, qëllim ishte me i thonë gjitha soj strukturët diplomatikë atër, me afru ato qka ka ndohë në Kosovë, në krimet që ka bose rëmija. Njërë po Habibi kishte probleme. Edhe në ato probleme, unë kërkojsh në hesë, në vijin të të hesë. Edhe atëherë ku këtu sa ku njënë gjëna me dhe se shtarë njënë nga posë. Po së dhe për pushtimin e jashtë zakonë shumë, ka shirë sakrificës, me nërë më rapa di shka përdej, po besoj që kjo është në qëtetje, si kohëllit që jemi këtë sotë këtu, po në qëtetja në nëmë dhe të mundën, për gjitha ta njerë që bojnë për pjekje, sa dhe pak me nërë në gjëmën, pa të eksisit. E përfundoj me dy vazhje ku vdekja ka kuptim, është pa vdekësi për liri dhe vatan, shtu thështë e i mali atë e ndemasi ju. Kurse rinëndasit tonë rrisnin, pa e ndoa për këtë dhe, mbi këtë dhe që e kam si dhe, e kam vatan, e kam pa dhe, gjithë të mali, bëhet hi e hiri malë për sërë. Lavdi, Hazir Kryeziut Bullavesit, fshatit të Hoxh Kryeziut, të Hoxh Zevat Kryeziut, i cili i ka përcel kornizën edhe klishet fetare dhe hyrin malin e burave që pojdon Novka dhe të kujtojnë nukë në të shpirtare që i kemi pasin malin. Ta shma Hazir Kryeziut, me libën, arni për kushën malin, i takon historisë. Ju falderit shumë. Falenderojmë shumë redaktorin e librit, zotin Dhuroš Bijašani, për fjallën e ti shumë kompetentë dhe për mesazhet shumë të forta që na ke dhënë. E tërë jeta jonë është labirint, e rëndësishme është të dimë se si të dalim. Labirinti ishte erdhe jeta e dëshmorit të kombit, Hazir Selman Kryeziut. Por, a i ditë i cilën rrugë duhet të ndjekë dhe të dalja, dhe kërstajtësisht ishte dalja që synonte, për të qenë sot pjesë e historisë. Një jetë labirinteve me mision për lirinë atërë, e ka tituluar recenzion e ti, Mehmet Bashota, recenzent i këti libri. Eftojnë. Ndërruar dhe shumë e respektuar familja dhe shmurit e kumbin Hazir Selman Kryeziut, kryetar i komunës e Malishire, Zulti Konstanti, Kryesus, Ibanet, Zati Haqi, pajtimtar dhe mjëtikuës i popullit shqiptarën Mulla Gjevat Kryeziut, ndryquës dhe bashkullëtar i epukës me ndryshme të istërës se Kosovës për të asaj, ushtëris shkrimtarën Kosovës profesor Mr. Atlana, ndërruar i profesor Dr. Salih Kryeziut, panet i librit, profesor Muzhala, ambasador i ndërruar në Kanada, zëtë i Andrejati Kryeziut, dhe që t'ju të ramishëm. Unë në recenzionin tim, pra kam tituluar një jetë e labirinteve në mision për lirinë e atëheu. Kur dhe t'jallë për një emër emblematik të UÇK-s, i cili qysh si femi, si familjar në rrëth, por si njëri i krijoj karakterin e ti, me ideal, për mes cilënjes dhe përmëndarisë të pashërë që bënd të daluar nga të jetuarit e zakonëshëm. Hazir Selman Kryeziut, edhe pse për një kohë ka bëjë në mërgim, prapëse për atë tërë jetën ti i akushtoj antel, duke kaluar nga përmëndarve dhe pa fund me teza dha sublimen për kombe atvej, a i në karakterin dhe cilën përmëndarin e ti bëjë pjesë rëndësishme i luktes krimtarë dhe historisës a i të grimë. Familja, zëmo dhe Kryeziut si përherë ka kultivuar në tërbreza, traditën, kulturën dhe atë të dashurin që elemente bazë për një edukatët e mërpjot në krenimin e personalitetit të familjarëve të tyre, me frimin patriotike atë dhore si që kemi në këtë rast të shmurin kumbit Hazir Selman Kryeziut. Dhe ju rastisht, kjo familje i takon historisë të ndritur të Kosovës, këtër të shmëndat që ndrimit rëveqarit të rinjit të madhët e njurë historikesh Sali Shantonit, pikrish në gullën e kësaj familjeje, i cili duhet qarë se ishte përrim frimzinë, në base edhe shembulin që ndoqi dirin e krim në shmuri i kubit Hazir Selman Kryeziut. Si që ka ndodhër shpesh, të shqiptarët, kullat kanë qenë qendra ku të shqivojnë një edukatë bërërurë dhe komtare. Ndaj edhe kulla e familjes Kryeziut, zori në balë, ka të dhe dritës që punuan për atëvej,
duke ndihmuar ku kishte shqiptarë në çdo kontekst shoqëror njerëzor e deri në luftën për Berlin. Familia e Azir Kryziut nuk ishte e lehtë, ai rritet vetëm pason besë mbaroi, por familja e tij rrethoi me dashuri dhe për kujdesje të bërë të rritet në vera patriotike të forta. Tregimi që jepnin të parët e ti, e të një familje të pijur e të mirë edukuar në frymën patriotike, duke shfaqur urrëtinë ndaj armiqve serbostave dhe me veprimet e ti për të mbrojtur popullin shqiptar, tregoi për karakterin e ti të fortë dhe angazhimin që do ta shënonte gjithë jetën. Vit pas viti, Azir Kryziu rritet e vëmërrua, i erdhi thesa për shkuar ushtar gjithë që ishte detyrimi asaj kohe, por duke qenë i lindur për armë, i jetur për liri, ai pari si tim pristë të shkonte për fryer as shërbim ushtarak. Ani pse në një shtet armik, kjo gjë duke disi e modifikuar, por për ne gjithë që ishte e mirë planifikuar, sepse ai kishte për herë plane për misionin që ja kishte dhënë vetes gjatë jetës. Si një djali edukuar në frymën e autoritetit, ai gjatë kohës së shërbimit ushtarak kishte planet e qarta për kontribuar në luftën për lirinë e vendit, duke arritur fshehja Rezindra Kazin Mastove të si edhe arë në Mendinje, kështu që të regoj kuzim dhe në dëzmëri të rapë. Për këtë veprim ai u arrestua dhe u dënua në burg, në Golgjeto, por edhe në këtë moment ai të regoj veten si një djali patjetëpundur i kuzimshëm, duke përmbushur misionin e tij atëtar pavarësisht vështirësive dhe sfidave që i vinin përpara. Duke qenë një djali patjetëpundur si patrembur, vizilent, patriot, atij nuk i dridhej çerpiku asnjëherë. Dhe kjo përmeri që forcave armike të binte për e nësyn ndaj edhe këtë shajtua ndërisa u detyrua të shkëputje për një kohë nga Kosova. Kështu i amësyn kërbetit, këtë mishë në Kroaci, Maltëzi, me vonë në Gjermani. Në një kohë kër Kosova ishte në presionin në një armiku të rëzikshën së qishe Serbia, Azir Selman Kryziut ishte një zënj fort dhe një frymëzim për të gjithë qytetarët e Kosovës në mërgatë. Atje mendonte me meqëri se ishte i domosdoshëm zhvillimi intenziv i vazhdueshëm i shoqërisë kosovare, orientuar në standarde tregues të madhshëm kundrejt një fuqie luftarake siç ishte Serbia. Duke qenë në një vend të përparuar siç ishte Gjermania, ai ndihmonte shqiptarët të fuqizoheshin dhe të vlerësonin gjendjen në të cilën ndodhej Kosova përballë një armiku dashtar. Ai përherë sugjeron të djemë, familja dhe mbarë shoqërinë ka e kishte se duhen mësuar historinë, gjeografinë, kulturën, gjuhën dhe traditën shqiptare, sepse është mision thellësisht më i rëndësishëm që ndikon në formimin e brezit të ardhshëm që duhet formuar të përgjigjohet bazuar në tiporet të cilat përcaktojnë se çfarë duhet të bëjë çdo shqiptar, çfarë aftësisht duhet të demonstrojë dhe në çfarë vlerash e qëndrime duhet të karakterizohet para një sërbie që të mbijë që vran në krejt për herë shqiptar. Këtë dëshmon edhe hapja e një klubi me emrin Nurije Zeka e Naservediu, po iniciator i kësaj ishte Azir Kryziu me shok, ku është biseduar për shumë gjëra, një prej cilave është në rëndësi të veçantë grumbullimit të udhëve për vlerën e martimit për përgatitje për luftë. Motiv i të rinjve për t'i u bashkuar luftës krenimtare, citoj: Kosova nuk shlirohet pa luftë, ne i duhet të bëjmë diplomaci, por pa luftë nuk ka shlirim as liri. Ishin këto fjalët e dëshmorit të kombit Azir Selman Kryziu, të cilat na kujtojnë fjalët e legjendarit Adem Jashari, i cili kishte thënë se i mungojnë Kosovës, i mungojnë rrezat e dëshmorëve. Prandaj pa luftë nuk ka dëshmorës. E pa dëshmorë nuk ka liri. Për këtë duhet kujtuar për herë se liri që sot ne i gëzojmë është fryt i ujitjes së kësaj tokë, nga gjallëku i një i bile dhe bia i kombit. Janë të shumta evokimet për dëshmorin e kombit nga bashkëqytetarët, bashkëqytetarët e tij, kundër të tjera shoqet Kryziut tekson momentin kur ka vendosur të marrë rrugën për luft, ku në klubin ku takoheshin për herë shqiptarët, shikon për të rrotu njerëzit dhe me një shikim kritik, duke u bërë motiv, i drejtuar ka flamurin, duke u betuar në flamurin, duke u ullur, për të firmuar me dorën e vetë se po i bashkohet luftës për lirinë. Gjatë gjithë jetës e tij, Azir Selman Kryziu ishte një shembull i përkushtimit për çështjen kombëtare dhe kishte një ndikim të thellë në shoqërinë e tij. Me guximin e tij dhe angazhimin e palëkundë për liri, ai u bën sinonim i heroizmit dhe sakrificës për atë. Azir Kryziu nuk ishte vetëm një luftëtar, por gjithashtu dhe motiv vizionor në mërgat i frymëzon të brejta të rinjë për t'i bashkuar luftës. Azir Kryziu arriti tri gjërat më esenciale për familjen Adem dhe grupin shqiptar. Arriti të mirat materiale si parakush për të forcuar dhe mirë mobilizuar për t'i darë në bollë armiku.
cilë dhja matim, dha para për bjerën e orve, duke u bërë edhe vetë pjesë e lutës shqiritore, deri në flejim. Dhe kështu, me flejim me cilë dhe të figurat dhe emblematike si Hazir Selman Kryeziu, të frimoj ku dhe fjore në përshikre e liri. Si që jehojnë sot fjore dhe kaptishme, ndërruse, mirëlluse, përvejtën, sublime që dha për atë e luftetari Hazir Selman Kryeziu. Këtë dëshmur është në këduka, personifikimi i ushtrisë shkrimtare të Kosovës. Ndaj, kjo e ngritja për pjedestal për sakrificën ideale e sublime që ka bërë për atë. Mbetet i prejeshëm madje gjallë në kujtesën historike si një burr që jetën e dha për atë, duke luftuar në mbrojtje të pragut të shtëpisëve, kështu të duke bërë vetë pikë fronti për të pënguar forcat dhe për të dhënë mundësi të të hiqeshin në botën civile. Prandaj njerëzit e tillë lindin për atë, kontribuojnë për atë dhe bijen për atë. Hazir Selmani ishte misionar për atë, kishte familjeri prej patrioti, rini prej atëtari në mushtë të pjekur prej një luftetari tashmë në parë të vestit të shmurit të kombit. Lavdi jetës dhe vejtë sublime të shmurit të kombit, Hazir Selman Kryeziu, lavdi gjithë të rëndëve për kombë Shqipëra. Falenderojmë Zotin Mehmet Bashota për kontributin e ti që me recenzion për libër tjetë i kompletuar për lezuesin dhe për fjallin e ti sot. Tani edhe njëherë në duha të falenderoj të gjitha ta që nga shtete tjera ka në ardhur sot i bashkohën këti promovimi njërës të pushkës dhe penës dhe në emrin e mysafirëve unë kam kënaqësim të ftoj para jush studiuesin shkrimtarin Zotin Prem Buzhaka. Përshëndetje, për gjithë ju të përgjeshëm, që rrëdhë veçën ti dhe parin e komunësuaj zote të kërën Kastrati, për familjarët e të shmurit, për bashkëftarën dhe organizatët e dalën nga lukëta dhe gjithë ju tjerë që kënë atë sëmë të kujtoni dëshmurin Hazir Kryeziu. Në konsideroj që gjithë se kësa radhën e një vim që si në recensurve të datuaj, po thjesht të dhukësit me rrugin e papive që të shka tam të rrive, kom lezuar të shem. Dhe lejën e në fillën të kam që lipa që shumë për dëshmonë kam një rëndësi dhe qëtë. Në thu, a jemi në popullin, shpesh të shtalë e kom thamë të era, jemi popullin dëshmis në këtë. Dhe më bjerë mirë sot që i kemi të autorë të jo vetëm apimin, po dhe zotin dhe sërë pamë që ashtu, që është një autor dhe kronin ka një jashtë sa kanë shumë i të vërtetë se luftë të sotë, të diritarë dhe gjithka që ka të ndodhe gjatë luftë në Kosovë. Dhe apimin që po ashtu ka përshë punkte gjithanshme dhe shumë anshme për kika zi me luftën që diritarë, me filmat e ti dokumentarë, me fotoalbumet, me katalogët dhe me libat e monografi kushtuar kësa luftë. Për thëmë dëshmi, nuk jemi nga fort kujdeshëm, ka kemi dëshmi tonë, se po që popi tjerë që e kam, se histori, bje fjalla para 2007 vjetës, ka egzistuar të antika e moqme një Sokrat, që nuk e ka shkruar është një rësht, por aty e ka posër një Platon që e ka shkruar fjallë, ose leti morëmë dhe libat e shenjtë, Bibën, dhe fjallë ato porësi që ka dhëmë Jezusi ose Isaja. A i se ka shkrua saja e së në rështë. Pe i ka pasë ato në gjërtar që e ka qënuar fjallë të po profeti Muhammed, që i ka pasë në gjëmin e lorë, i ka pasë të tjerë që i ka qënuar fjallë të ti. Po shqiptarë. Edhe ne kemi pasë të pletonën tare, profetet tare, i kemi pasë së të mos Sokratët tare, djetarët tare, por kemi lejuar që ato t'i përpinj për si e rakovës dhe të maselam të shmim për amatë. Dhe kjo nga ka hapë margjët historisë. Do shta një rasën e ka të mund tjeta e epoka Skanderbeut me balletin e famshëm, pa që do shta e epokë nuk të tishtë ajo që sot e ljofë më për ljofë. Pra të e respekt të dhime edhe ativi që po banket punë tjeshtë dhe bashkë. Pa bjëm zove,
4 dekada, që është tonë dhe bëtën libri dokumentar. Qarade, vjetë me libri kushtosin kushtën në balë, kushtuar Hazir Selman Kërzilët. Jeta se cilë të shkohet, është një shambull e matë dhe një mund deliberimeve dhe qëndrimeve që frëmëzojnë. Por i heroizmi nuk është një atribut i lindur, por një cilësi që zhvillohet dhe manifestohet për mes veprimeve dhe sjellje që bën vetë njeriu në jetë. Janë njerëz të zakonshëm, kërcësisht, që bën sjellje të jashtëzakonshme dhe ndërmorën veprime që ndryshojnë botën para tyre. Ata thjesht kanë guximin dhe vendosmërinë për vepruar në mënyrën që të bëjnë një ndryshim historik. Një shkrimtar bashkëkohor, Stephen King, shprehet: unë besoj se kombinimi i lapsit dhe kujdesës krijon një lloj magjie faktike. Çka do thotë? Kështu e tarifojnë para. Edhe librin e Habibit, kur lapsi dhe kujdesa janë dy mjete të ndryshme që kur përdoren së bashku krijojnë një formë të veçantë të krijimit dhe të librit. Pas ky libër, edhe ky libër është një libër i kujdesës që shpalosën në përmjet intervistave, kujtimeve dhe ndërimeve për ata që kanë dhënë jetën në shërbim të një kauze të veçantë, siç është lufta shkrimtare si ngjarje historike. Janë rreth 30 rrëfimtarë që dëshmojnë. Janë edhe redaktorë, recenzuese dhe vetë autorë që thonë fjalën e tyre. Për mendore, shkruar me respekt e pasion, e vlerëson librin e redaktorit Rushdie Jashari, që e frymë një ditë më parë. Vlerëson stilin dhe qasjen e autorit Habib Zogra dhe stilin që e bën librin veçantë dhe të rëndësishëm. Edhe shkrimi tjetër, Një jetë të labirintëve në mision për Gjerinat Dhell, të Mehmet Pashotu që ofron një vlerësim të thellë për këtë figurë të rëndësishme dhe për përpjekjet e tij për Gjerinat Kosovës. Teksti narrativ i autorit fillon me një ngjarje simbolike që lidh me lindjen e Hazir Kërzilët dhe gëzimin që kjo lindje solli në familje dhe rrethën e gjerë. Ky moment, është përshkruar me tekst në traditën shqiptare që lidh lindjen e një fëmije me simbolikën e lirisë, duke nënvizuar rëndësinë e saj për shqiptarët. Profyësit ndalen edhe të një, të më thanë është fjala thjesht për pushkën, kur binë fëmija që më pushkë, shqiptarët e kanë pasur kontakt për qëtën me një grisë, që po rinë një tremë, për shqiptarët një tremë kësë të të vodit, edhe që është një gëzim për familje dhe rëndën e gjerë. Profyësit ndalen edhe në pjesë veçanta, si që janë njohje personale, lidhet familjare me Hazirin, që e bën rrëfimin më të besueshëm. Pra, e bën rrëfimin të besueshëm pikrim se e ka njohur më mirë. Dhe më të afërt, dëshmitë dhe detajt e vështirëshme rreth veprimeve të Hazirit e ndikimit të tij në ngjarjet e kohës. Hazir Kërzilët kaloi një periudhë të rëndësishme në Mërgim, ku ndihmoi shqiptarët që të organizoheshin dhe të kontribuonin në luftën për Gjiri. Për kushtimi ti, për të ndihmuar luftën dhe për kontribuar në përgatitje në një ushtrisë lirimtare, është përshkruar me shumë detaje, duke theksuar vendosmërinë dhe kuçimin e tij. Një motiv i rëndësishëm në tekst është rënja e tij heroike. Ai është paraqitur si një shembull i lartë i sakrificës për dhëm, duke e vlerësuar rënjen e tij në një akt të lavdishëm dhe të nderuar. Pobore shtëpisë e Hazir Kërzilët është një simbol i rëndësishëm në tekst. A i përfaqëson tokën e shenjë, dhe dhëmë për cilin basë e Hazirët si që e quajtë shumica e rëfimtarëve, ka luftuar dhe kanë. Kjo simbol e shtënë në sinë aktet e ti heroik dhe e lidhë atë me një kontekst më të gjerë për luftët për liri dhe identitet kontarë. Tekstet ofrojnë një reflektim personal mbi përkushtimin e Hazir Kërzilët dhe ndikimin e ti në jetën e individëve që ka njohur. A i përshkruat si adetarë që ka dhënë gjithçka për të ndihmuar dhe mbrojtur atë dhëmë, duke ofruar një shembull të fuqishëm për pushtimin dhe heroizmin. Një pjesë rëndësishme e këtyre rrëfimeve janë mesazhet që jepen brezave tashme, mesazhet. Jeta e vepra e Hazirit dhe sakrifica e tij janë përshkruar si shembull për pushtimin dhe heroizmin që duhet të jenë të njohur dhe të vlerësuar nga brezat e ri. Më tutje, jepen dëshmi dhe kujtime të ndryshme për pasion Hazirit për lirinë të luftët. Ky pasion është teksuar në përshkrime e ndryshme konflikt për përpjekjet e tij për siguruar armë dhe për të luftuar kundër kushtuese që të përgatiten për luftë që ka bërë në Gjermani dhe në Kosovë. Po nxjerrim një citat.
Kurova, jashare, babaj ka qenë në mars të 98 në Kosovë. Tri javë dhe kurup të ajo mori vendimin. Sa unë kam marë vendim që që atë dheu, më të retë dhe duhet krejnë. Pra thënë gjari kishe gani. Ose një cëtë. Dhe kështjeve, ajo ka qenë shumë i sotit. Ka qenë kontorë, shkojnë Gjermani, ajo sa bëri firmën e vetë, e mori familjarë, e vetë kur fa por filloj, me një mësën të detetën, lukëta, a e nga Gjermanin, e rëvendër e vetë Kosovë, a sa ka qenë tërmë, ka qenë i drejt e i Zotit, është një të të shkutje nga rëfimtarë. Logarit të punë, ku është pika më zosh, ma unë jam pjesë është ishtë kërimtare, Kosovës, ku të dosh maje mali, maje bjeshke, maje fushës, është një fjallë të dëshvorit, para që e duka thonë, atyre që kanë prirë luftës kërimtare, të kujtër, ishtë të rëzimë. Figurat i, veprimit dhe kontributit, personalitetit dhe karakteri, energjia pozitive dhe adetarismi, pjesëmarrje në aktivitetet kombëtare, ndihimi dhe trashëgimi, përkushtimi dhe sakrifica, kontributin lutë dhe rënja heroike, janë vetëm disa punkte në të cilat rëfimtare paraqesin dëshmitë të tëre. Kur Gjeva Kryeziu i jep qasjet e fundit të azilit duke përfshirë momentin kur ajo është vrarë në oborrin e shtëpisë të tij dhe mënyrën se si është organizuar vallimi i tij. Dhe kjo ka, domethënë, dhe mesoneve të jashtëzakonshëm historik apo jo. Libri ka dhe disa vlerë të tjera të rëndësishme, si që rëndësia kujtime personale, kujtesi për tjerë dhe humanizmi, rëndësia strategjie dhe meqërisë, përkushtimi dhe etika, efort, faktografia historike, detajet operative për strategjie dhe veprimet ushtarake të Azil Kryeziu, dokumentimi i herojve dhe dëshmorve, vlerë ka kujtesës dhe kujtesa e heroike, përshkrimi i sfidave dhe arritjeve dhe ndikimi etik dhe motivus. Pjesë masët me këtë tekste pra përshkruajnë portretin e Azil Kryeziu dhe jetën e tij që ka ndikuar në moral dhe motivimin e forca ushtarake dhe si ai ka ofruar mbështetje të rëndësishme për kolegët e tij. Ky aspekt është rëndësishëm për të kuptuar ndikimin e tij në luftë dhe për të ruajtur mësimet e tij për brezat e ardhshëm. Kjo është vetëm një fragment nga një poem që është prej qëja, dhe e përshoj edhe njëherë autorin në rime, lafti të shmorit që ashe përgjëzit. Faleminderit. Ju faleminderit shumë, zoti Bozhala. Atëherë, përpara se unë të ftoj një familjar të familjes Kryeziu, për të marrë fjallën për të përshëndetë të pranishme dhe pasaj për të përbyllu me fjallën e autorit të këti libri, organizatori i këti tubimi sot ka para pare dhe mundësin që të jepet fjalla edhe dikujt nga masa. Një person tashmë dhe që kemi të lajmëruar që të shmon të bajnë një fjallin të shkur të rëtu sot, por në lejon që në emrin e tuaj mund të marrë të drejtën për kundër modesis, të ftoj tu edhe Mr. Flanën, një lumë që po kontribuan aqë shumë për të dëshmuar atë çfarë ka ndodhur në sot, jo vetëm në rajon, po në gjithë botën. Do të Flanën. Faleminderit shumë në nderuar me vete, të nderuar edhe shumë të respektuar familje të dëshmuar të nëmit, të nderuar në kam invalid, dhe bashkëmëtetarë të tri luftrave të vana qëritari, i ndërruar e kretari e krem, i ndërruar e masadarë e etik, i ndërruar e shumë respektuar e bashkëmëtetarë dhe bashkëmëtetarë Abim Zogaj, Arabim Sadiku, i ndërruar e Rushbi, i ndërruar e Prend, i ndërruar e Zoti Bashot, i ndërruar e Profesor Fadrej, të ndërruar e Profesor Stëforit, i ndërruar e shumë i respektuar e Reza Oberisha, të kështëpia cilët kemi hongër po 6 muaj rësht në këto vërgmale të pallanikut legendar, të ndërruara, të shumë të respektuara familje, të gjithë dëshmorë dhe martirëve të kombit që po shihet se keni ardhur nga gjithë trojt etnike shqiptare, të ndërruara dhe në veçanti e respektuara familje dëshmorë Evzi Selman Kryeziu. Jam shumë i ndërruar dhe shumë i privilegjuar që sot jam pare jush në këtë atmosferë kaqë madhështore që po e kujtojmë dhe rikujtojmë një shenjë të përjetshme të kujtesës historike, një dëshmor emblematik të luftës së lavdishme të ushtrisë lindtare të Kosovës, me emrin Hazir Kryeziu, i cilit dhe rrëth të cilit, bashkë veprimtari dhe bashkë luftetari i mirin, që me plët kuptim me fjales mund të them ka qenë dhe mbetet uragan i ushtrisë lindtare të Kosovës, Habib Zogaj, njëri prej reporterve
më të sakrifikuar të Radios Kosova e Lirë bashkë me Martin Qonin, sepse po të mos ishin këta dy, dhe ekipa e Radios Kosova e Lirë komplet, por edhe rënja e 65 dëshmorëve më të mirë, djeve më të mirë të ushtrisë lindore të Kosovës, për dhe të tyre largëmarjën Berishës, që nuk jemë shkenë asë njerë, le të dimë miqë dhe miqë, se rralë përthuat, e vetëm janë zonë ushtrisë lindore të Kosovës, që nuk është shkenë nga barbaria dhe mizuria serbe, është pikërisht kjo zonë, zonë e pashtrikut, përgatësisht kjo pjesë e Malisheves dhe Renosit, që nuk ka rritë barbaria dhe mizuria serbe të shfryj epshën e tyre shovinistë dhe të shkenë me këmbën e pushtuësit dhe barbarit serbe, është pikërisht kjo vend. Unë nuk e kam lexuar librin, por e di që atë që e bën Habibi nuk do shumë koment, sepse Habibi edhe bashkëtëtari ti edhe bashkëtëtari i në Hazirët Kryziu, Hazirët më shumë të i flenë këtë titull i këti libri, sepse Haziri, Habibi dhe plëkt bashkëtëtarë që i kemi këtu, kanë qenë të bindur se atë moment për kanë ka pushtë në dorë se armiku barbarë sepë, armiku i barbarisë dhe mizërisë Karpatiane. Asë një gjuhë në këtë botë nuk e kuptan përveç gjuhës së forcës, përveç gjuhës së pushkës. Dhe prandaj, po e bëjnë një digresion të shkumër tërë. Dhe ju lusë të më mirë kuptani sepse e një lartë pa. Po e bëjnë një digresion të shkumër tërë. E tha edhe i nërur e zotit pranë. Shqiptarët mojnë men e nuk shkruaj. E kanë defekt, po thuaj si genetik, e kam thonë 100.000 herë në për intervistat e mija dherë në Australinë e latë. Nuk shkruaj, por mojnë men. Dhe kjo është defekti më pogurzi, më kopzi i shqiptarët. Si është mundur të mos shkruhet gjithë kjo luft e lavdishme, kjo luft e pa përsëritshme në vjetët e fundit e djemëve dhe vajzëve tonë më të mira. Si është mundur që sërish të rikujtojmë një thënje të një miku të madhë të shqiptarë, i quajtur Leo Frëndli, autor i veprës Golgota Shqiptarë, i cili edhe para 100 vjetët, ju ka thonë shqiptarë, është turpruar në veprimet tonë. Dhe i ka thonë shqiptarë, shqiptarët e kanë kujtesën shumë të shkurtër, ashtë të shkurtër, sa që për një kohë të shpejt, gjendatët e tyre, kriminellët e tyre i thrasin dhe i bëjnë miqë. Dhe për faktisht kjo ndodhi edhe në këto 25 vjetët e fundit të pas luftës gjenocidare 98-99. Dhe të nëri kujtuat edhe thënje e një mike shumë dhe shqiptare e quajtur Ana Mari Lëvizin, e cila një senatore belge, duke i pa dhe primet e topshme të shqiptarëve në këto 25 vjetët e fundit, duke e shkelur me dy këmbët që ta gjak të derdhë lumë, lumë e gjapi në derdhë, milionë shqiptare e mbranë në këto 700 vjetët e fundit, shqiptarët, ajo të thjeshtë tërpruhet dhe e thëtë, decidimisht, po të isha shqiptare, edhe ajri po të më duhi për mbjetesh nuk do të ablija nga Serbia fashiste, sepse do të më brenë të ndërgjegja nda i gjitha tyre viktimeve. Pse më rëzët nuk me brenë ndërgjegja fare shqiptare? Pse? Si është e mundur që 25 jetë rështë, falë një lutëm shumë, më falë një ndërurë, a bypë që po e bëjë këtë digresion, sepse që ka të që të flasim për herojnë Hazir Kryziu, gjdo fjallë është të tepët, sepse kjo është vetë lirje e godë, por si është e mundur që 25 vjetë rreshtë, si të qohemi të preksoj sale, e kam drone modhe, që shumica prej neve kemi me i botor supermarketeve, supervimove, viva freshave, interekseve, etc.ve, edhe kemi me mshku me bleku nga kollën edhe plazë më gekse dhe sërbis fashiste. Që atyre kriminelleve që ne kam vërën 1500 figatit, që ne kam dhënu 20.000 motra dhe nana shqiptarë dhe s'kem 40.000 brojt, që ne kanë vrarë 15.000 njerës. O, zëtë si është mundër me që ka së rëstohë shqiptarë, dhe prandaj të doshë vëzërën motër. A, mani u koftë, mos i bini kur ka Serbia fashiste, sepse këta heraj, milione heraj, nuk jenë vrarë me ushqyë armikën. Nuk jenë vrarë me i thanë falimderë dhe armikën, sepse i vetë mi popull në botë, po dhe që i thëtë falimderë të ekzekutorët që më vrarë. Falimderit që më dhënove, falimderit që më dëgove me milionë nga trojt e mi etnike. Po e thëtë, sepse shqiptarët edhe më tutje, e kam fjallin për fatkes, për një shumicë të madhe hapës, s'po ishti i gjithë në thesë, por shumica janë shumë të pavedishëm që janë të arbojnë. Janë vetë vrasës, janë të ushpërlarë. Pse? Sepse shqiptarën për kësaj sale,
Elektua dhe gjithë ndaj trojve të Dardanison, sepse ta shëtë duhet i do të mundohem me i thonë Dardanis, dhe Dardania është këtanë, nuk është pasohë. Unë ju betohem që këta njerës ose janë absolutisht pavedishëm që e ka pojnë, ose po i abëjnë argotin me duar të veta armikut barbarësër, dyshekullor dhe i po i thonë falim dhe vetës në vranë. Këta zëtë një të këforit edhe të natës, njëshin djetë një krysh në rrina, na yrësh me bua mastrafën bërdas në kalala, yrësh me bua bazen, në restorane, e këni po, këto është lojme të fundit, në tash zërtare që duhen edhe me numërin statistike e njerës në 1500, 1.500.000 shqiptarë duhen, ma shumë se gjysë më e mikë, a ka ma kopë se me lëshu venit, një vend që në ka dhuru zëtin më të mirë në botë, që se botë, veç orizit në banonë që se botë, edhe përna vinë tash punëtorë për Sirijës, për Bangladeshi, për Irani, për Turqis, për Dresit, për Arabis, për ne i bojnë zëtë të katona, për i mërtojnë qika tona, dhe këte për i dy për nërmistarë shëpullarë. Me në shkatëru identitetin këmëtarë, me shëndru identitetin këmëtarë me identitet fetarë, për e shihni edhe vetë. Nuk ka mahalë, nuk ka lëgjë, nuk ka qytesë, nuk ka qytetë, që së mushme me ekstremet vehabiste, dhe që me dy këmbët e shkelin zdo ditë, gjakën e milionë shqiptare bra. Lëvdi e përjetëshme, dëshmorit kombit Hazir Prezio, lëvdi e përjetëshme, gjithë dëshmorëve dhe martirëve të kombit tonë, kurdo dhe kudo që kanë rënë, për lirin e kombit tonë dhe bashkinë në trojë shqiptare. Ju falem dhe e qëmë. Falenderojmë zotin Plana për fjalën e mirë dhe emocionet që na solli. Asambleisti Valon Krasniqi është falendëruar për një fjalë rasti, me që po jepet mundësia të flasim nga mosa. Por. Shumë respektuara familje të dëshmorëve, veteran dhe ushtar të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, personalitete të dikastereve të ndryshme dhe bartës të institucioneve tona të pranishëm në këtë sallë. Të nderuar pjesëmarrës, që gjetët kohën dhe hapësirën tuaj që në vigjeli të përvjetorit të 26 të rënjës heroike të dëshmorit të kombit Hazir Selman Kryeziut, me të joni që para jush të lexoj një shkrim disa vargje e thënjesh, e do me thënjesh për dëshmorët e kombit. Të rrallë janë ata njerëz që tër jetën e tyre ja kushtojnë çështjes kombëtare, për ta mbi të gjitha që ndron ideali i lartë, për agjiria e popullit të tyre. Ata nuk kërkojnë asë më pak e asë më shumë, por vetëm që popullit i tyre të ketë mundësin që të jetoj ashtu si që jetojnë të gjithë popujt në vendet e qytetruara e demokratike të botës. E të tilë ishin dëshmorët e kombit, e i tilë ishte dëshmori Hazir Selman Kryeziu. Vendi ynë ishte ajo pikë në të cilën zemrat e dëshmorëve ishin të lidhura fort e më fort. Aq fort sa asnjëherë s'mund të thuhet e përmbushet me fjalë. Dhe e tillë ishte zemra e dëshmorëve të kombit, e tillë zemre edhe ajo e Hazir Selman Kryeziut. Lirin e shkruan dëshmorët e kombit, veç jo me ngjyrë, por me gjakun e tyre. I tillë gjaku i dëshmorëve, i tillë gjaku edhe ai i Hazir Selman Kryeziut. Të ndëruar, dëshmorët janë ndërgjegjja më sublime dhe vetëdija e ngritur më e lartë deri në pjedestalin e vetëdijimit, me kuris të drejtë, me sytë të patrembur e vigjilent e me ballin lartë,
dhe të tillë ishin dëshmorët, e i tillë ishte dëshmori i kombit Hazer Selman Kryeziu. Pra dëshmorët e kombit e dinin se rruga e lirisë dhe rruga e nderes është marrëzoshmja, po ma e mira dhe vetmja rrugë e vërtet për njeriun, dhe të ndëruar dhe të tillë përjetësisht do të mbetën dëshmorët e kombit. I ndëruar dhe i tillë do të mbetet dëshmori i kombit Hazer Selman Kryeziu. Faleminderit. Falenderojmë asambleistin Valon Krasniqi dhe tani është rada që një fjalë rasti përshëndetëse për të gjithë juve ta thot djali i dëshmorit zoti Selman Kryeziu, është djali i dëshmorit Hazer Selman Kryeziu. Se cilin veç e veç e njo ka njo. I përshëndes familjet e dëshmorëve, invalidit e luftës, veteranet e ushtrisë shërimtare të Kosovës, kryetarin e komunës, drejtorin e policisë Malisheves, profesorët të nderuar të cilët kanë ardhur na kanë ndëru, në veçanti Habib Zogën, i cili ka vënë një mund shumë të madh deri në përfundimin e këtij libri. Ju falenderit shumë, u aktheshim në të mirë në në gzime. Ju falenderit shumë, zoti Selman. Lavdi edhe njerë babaj tuaj dëshmorit, tuaj tonit dëshmorit të kombit Hazer Selman Kryeziu, dhe respekt për familjen. Dhe krejt në fund, ftojmë autorin e librit, zotin Habib Zogari. Pa për këthim janë këtu, unë du të thamë vetëm welcome, thank you very much, mersi për bu. Mishë me të shmuar, përshëtar nga qytetet e ndryshme, nga Prizreni, ma dje juve nga Prizreni, po që nga vendlindja e të mëllit i merë për zërejni, i vërejmë Skenderi, dhe të djerë, nga Theonda, nga Rauveci, nga Felizoj, nga Klina, nga Prishtina, ju falendojë të gjithë, u jam në gjërasë. Për mësim që në krejtë kështu, i jam vërë në qërë. Shumë gjëra dhe jura para meje, bashkëtare im, një ku imi luftës, profesore Serplana. Në vetë, nuk është kjo e para monografi për dëshmorën me cilë merën, kur merësh me një dëshmorë duhet një pjesë e vitit të merësh me te, dhe kur e kalon afër një vit me një dëshmorë të duket sikur njëhesh, e shihesh, e risht, e flasish, e komunikosh, edhe në këto komunikime në këtu, lindin ideje. Historia ka përparuar, sepse ne kemi pas një kohë të historisë kur dëshmorëve u akilëm shekur edhe varet, si rrasnja zembejtës. Se sa shka vikërja,
tash kur është avet njëre ja plot, kemi mundësi të shkruaj, të pikturoj, të bëjmë skultura, lapidar, përmendore, buste, shnazore, të dëshmorve. Ai komunikimi e autorit, që përpiqet të futet në vahën e dëshmorit që të nxjerrë dhe ngaj personalisht diçka për vetë pas bisedues. Me dem si kur dalin ca pyetje, a thot pash, pash edhe për keksa të ish pushtuesit, keksa me substanca të dyshimta, kemi nevoj. Për jetën, punën edhe popullin është një thonjë që thot, ai popull që derdh shumë djerës, nuk ka nevoj të derdh shumë qak. Dhe më thëmë, me djerëse, me punën para prake, para se të vjetë e lufta, mbrohen nga lufta, rrinë distancën nga pushtuesi, apo e respektojmë këtë distancë me pushtuesin. Për të shmëria jonë është kafenet, lëtë me prinder, pjesë e matë madhët ditës, e fëmita aty në prindve me telefona, me rjetët sociale, me TikToka, e rezultatet e pisës që do ditë e më të hidura për ne. Po i përsej, na shkëntar ka një herë të dim me qenë të rëhidu, por kjo, kjo pjesë e këtë këtë një tim, me djetë si mesaj e atyre për cilët po shkruj. Lavdi, dëshmoj të kombit Hazer Selman Kryzil, lavdi të gjithë dëshmorve të kombit, një faleminderit. Autori të librit, pushtuesi Pushkën Bath, dedikuar dëshmorit të kombit Hazer Selman Kryzilu, shkrimtarit, publicistit, njeriu të pendës për mëse qërën kshepullit, reporterit i luftës të Radios Kosova e Lirë e të Kosova Presit, i urojmë që të ketë shëndet të mirë e jetë të gjatë dhe të na bashkoj edhe në shumë të tjera rastet të tila në promovime dokumentarësh, në promovime vetash, librash të tila kushtuar dëshmorve të kombit. Zonja dhe i zotrin, unë ju falenderoj shumë për pjesë marrjen tuaj, urojmë që të kohemi përsëri në të tila raste dhe në të tjera herë të mira që shënojnë sukseset në institucioneve të tjera e herë të tila që kujtojmë dhe nderojmë dëshmorë tanë. Tani në emën të familjes, dua të njoftoj se për mysafirët, familja ka rezervuar një ndreksot të liçeni i Mirushës, ku ju jemi në mësavu. Miru të kofshim në të tjera raste.